Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim. Sot me mua është zoti Petro Koçi, kryetar i PSV 91. Zoti Koçi, mirësevjet në studio. Mirësevjet gjeta. Urime dhe punë të mbar televizionit të ri Adrianet. Ju falenderojmë. Zoti Koçi, ju keni qenë pjesë e koalicionit fitues të zgjedhjeve të 23 qershorit, por nuk jeni ndë pjesë e qeverisë. A jeni në negociata? Partitë që janë jo parlamentare, natyrshëm nuk mund të jenë pjesë e qeverisë. E rëndësishme është që ne, si shumë partitë tjera jo parlamentare të smajtës, kemi kontribuar me rrëth 100.000 vota për të arritur objektivin elektoral dhe fitoren e zgjedhjeve. Dhe si të thuash, rotacionin politikë, sepse kemi gjykuar që rotacionin politikë ishte një sfidë kombëtare, ishte e nevojshme që kjo të ndodhte. Jo thjesht për divergjencat dhe kundërshtimet e të majtës me të djathën, por për arsye se tranzicioni shqiptar gjithmonë i konsumon qeverisjet shpejt dhe nëse qeverit mbijetojnë për arsye që vinë jo si pasojë e vullnetit qytetarëve, por për shkak të mekanizmave të tjerë që i pengojnë rotacionet, kuptohet që kjo sjell pengesa dhe frenon progresin. Kështu që jemi te kjo pjesë me meritat tona, sigurisht që ju interesoni për bashkëqeverisjen në nivellet e tjera, ku partitë jo parlamentare mund të integrohen. Keni pas një marrëveshje para zgjedhjeve? Jo thjesht në emër të marrëveshjes, sepse kuptohet, marrëveshjet politike janë gjithmonë të përkohshme. Nuk besoj se ka në histori ndonjë marrëveshje politike që është e përjetshme. Por unë mendoj se duke llogaritur jo vetëm kontributet, vlerat dhe për masat e personaliteteve që ka e majta, e pa përfaqësuar në parlament, dhe duke llogaritur edhe interesat e së ardhmes, pra të kohezionit të smajtës, është e nevojshme që disa prej faktorëve kryesorë të smajtës së pa përfaqësuar në parlament të përfshihen në bashkëqeverisje. Ky proces deri tani nuk është kryer. Ne kemi patur një takim mbas zgjedhjeve me zotin Rama, ku kanë qenë të gjithë drejtuesit e partive të koalicionit. A keni marrë ndonjë kështu ndihmë? Dhe ku është rikonfirmuar vullneti kryetarit të qeverisë që kjo çështje do të zgjidhet në mënyrë parimore dhe në përputhje edhe me dokumentet që përmendët ju, pra me marrëveshjet që janë nënshkruar para zgjedhjeve. Sigurisht që marrëveshjet janë në parim, se ato nuk është se përcaktojnë në një gjë në mënyrë kështu matematikore, por gjithsesi janë një detyrim moral që në fund fundit është e nevojshme që qeverit, sidomos në një vend si ky yni, të kenë kontribute gjithë përfshirëse, jo thjesht kontribute cilat kufizohen në formacionet politike. Zoti Koçi, a është vërtet që partitë e vogla alate me Partinë Socialiste do dalin një grupim më vete nëse zoti Rama nuk respekton marrëveshjen para zgjedhjeve? Kam parasysh këtu deklaratat e zotit Ngjela, më thonë kohët e fundit. Ngjela nuk është zëdhënës i Smajtës. Ngjela dihet që është një figurë politike tradicionalisht e së djathës. Kur them tradicionalisht, kam parasysh periudhën e pluralizmit dhe nuk ka lidhje me të majtën. Është ndër aleatët e? Ndërsa është, po, ka qenë aleati zotit Rama dhe tani ka qenë një kritik gjithashtu potent pra mbas zgjedhjeve në disa shqiptime publike që i ka realizuar. Unë gjykoj që thashë theme për
Gjoja një riorganizim të së majtës që ka si shkak mos respektimin marveshjes, janë fare të pa baza. Sigurisht që partit që quen të voglet të së majtës, prej kosh, kur them prej kosh, para shumë vitesh, dhe deri më tani kanë negociuar për mundësira të gjenerimit të formacioneve, si me thënë, të përbashkuara, por kjo s'ka lidhje me marrëveshjen e nënshkruar me Zotin Rama dhe me mos respektimin e mundshëm të kësaj marrëveshje. Nëse përgjigja do jetë negative, Zotit Rama, kush do jetë veprimi? Por nuk është se ka një afat të përcaktuar, deri tek i cili ne mund të presim në i përgjigje të prerë. Kam përshtypjen që ky do jetë një proces, besoj se gradualisht alatë ndryshëm të këti koalicioni do përfshihen në bashkëqeverisje, në nivellet të ndryshme. Nuk besoj se ka një moment i cili është, si me thonë, determinant përcaktues për të marrë një që do të quaj përgjigje përfundimtare. Kështu që nuk ekziston kjo lloj mundësie. Kështu që ne natyrisht jemi në pritje me qëndrimet tona publike, her pas here kemi ngacmuar si çështje, pavarësisht se për publikun kjo mund mos jetë dhe shumë e rëndësishme. Zoti Kote, sepse publiku ka interesa të tjera, po gjithsesi për publikun është e rëndësishme që një proces qeverisës të jetë sa më gjithë përfshirës. Në çështje filozofisë qeverisës. Zoti Kote, ndjeni më komod në kujet të PSV në të njëshit apo si pjesë e Partisë Socialiste? Komod. Në kuptimin e interesave të mija personale politike kuptohet që dalja nga PS-ja i ka minuar këtë lloj interesash, por unë respektova disa parimet mijat dhe i qëndrova besnik qëndrimeve që kisha mbajtur në përgjithsin në politik, besoj se edhe sot përpiqem sërisht të jem në kohezion apo koherent me profilin tim politik. Sigurisht që politika sot me ka ndryshuar, nuk është më ajo e viteve të pak në 10 vjeçarit të parë të pluralizmit. Sot politika është bërë një lloj biznesi, nuk është më, mendoj unë, si që ka qenë më mision, më misionare. Partit janë grupime dhe vazhdojnë ta përfaqësojnë këtë dimension që do them, miqsh dhe shokësh, dhe jo dhe aqë institucione përfaqësimi të vlerave politike apo qeverisit atyre që mbështesin apo kanë besim në programe politike publike të këtyre partive. A mendoni se lënja e deputetëve me eksperiencë të Partisë Socialiste jashtë qeverisjes ka ndikuar paka shumë në rezultatet e deri tanishme të saj? Jo, unë besoj se qeverisja e koalicionit tonë do të duket dhe ne do të kemi mundësin për ta vlerësuar vetëm pas një 2 vjetësh. Është e vështirë të thuash për 2 muaj tani që qeveria ka pas sukseset më dha apo ka pas dështime. Sigurisht që qeverit ndihen qysh në fillim se ç'rrugë marrim dhe kuptohet që njerëzit me përvoj në analizat e qeverisjeve në asim shpejt se qëfar mund të ndohë, por është shpejt akoma për të nxirë konkluzione,
Mendoj se Zoti Rama ka zgjedhur një kabinet bazuar në, sidomos, në kriterin e energjisë, dhe në mos në mbjesën e eksperiencës do të thonë implikimin në thonjza me të kaluar, meqense përgjithsisht Zoti Rama ka pretenduar gjithmonë për një politikë krejtë ndryshme nga kjo e 20 viteve, megjithëse është për mua është e vështirë ta pretendosh dhe ta realizosh, sepse në fund fundit asgjë nuk nis nga zero. Megjithatë, mesazhi kryesor i zgjedhjeve 23 qershorit ka qenë pikërisht kjo, ndryshkimi i politikës së 20 viteve me strumbullar simbolin e kësaj politike, Sali Berishën, pavarësisht se nuk ka qenë ai, po them, qeverisës i 20 viteve, por në mënyrë simbolike ai u ndëshkua, se nuk besoj se ka mesazhe të tjera do më rezultati zgjedhor. Nuk është se mund të them për shembull ishte një rezultat antikorrupsion. As në 2005. Më kujtohet që në 2005 kur fitoi Zoti Berisha, u trumbetua më të madhe sikur rezultati zgjedhjeve kishte lidhje me antikorrupsionin fare. Absolutisht, domthonë ishte teknologjia zgjedhore që çoi në rrëzimin e qeverisë të së majtës në 2005. Dhe që garantoj fitore në Berisht, sepse numri i votave që mori e majta, në total ishte më i madhë sa numri i votave që mori e djatha. Dhe, po, si kur të ishte, si me thënë, rezultati zjeve 2005, mesaj kundër korupcionit, duhet të kishim një rezultat, si me thënë, përmbysës. Kur ajin faksisht ashtu. Edhe në këto zgjedhje, paka shumë, kemi një proces i cili shumë i ngatruar, nuk është kaq i qartë. Dhe koqe, pyetja vjen si ish ministri i brendshëm, si gjikoni pak a shumë reformat të ndërmarra nga ministri Samir Tahiri? Janë disa hapa pozitiv, disa veprime që u ndërmorën për të ridimensionuar rolin e policisë në luftën kundër krimit, siç është krimi ekonomik, unë mendoj se është shumë e rëndësishme. Lufta kundër lojërave të fatit. Njëri nga ata që e kam theksuar këtë gjë, krimi më dominues në Shqipëri është krimi ekonomik. Do të thonë aty është korrupsioni, i cili nuk është vetëm në zyrat e shtetit, por është dhe me protagonist nga bota e biznesit privat, sepse këto realizohen në bashkëpunim. Dhe mendoj se shteti nuk mund t'ja lërë këtë në dorë vetëm kontrollit lartë shtetit, si një institucion i cili përgjithsisht kontrollon procedurën financiare dhe, si thuash, rezultatin e tij. Procesin financiar, procedurën dhe rezultatin. Kurse policia, natyrisht dhe prokuroria, e shikon problemin në plotësi dhe ka mundësi që, si thuash, të investohet për të patur një ndryshim në këtë fushë. Nëse sot Shqipëria është këtu ku është dhe ne mund ishim shumë përpara në kuptimin e mirëqenies publike, por edhe familjare, unë mendoj se është për shkak të korrupsionit, keq menaxhimit. Duke marrë ngjarën e fundit, arratisën e 7 burgosëve nga një burg i sigurisë lartë, si mendoni se është menaxhuar situata? Tani, arratisja atyre nuk është as pak spektakolare, në kuptimin që nuk është se ka kërkuar në inteligencë të madhe për ta realizuar. Natyrisht ne kemi parë filma apo edhe kështu dokumentar, sidomos televiziv, ku evidentohen rastet të ngjashme, ku investimi i të interesuarve për të arratisur është realizuar në mënyra shumë inteligjente. Kurse, mendoj që ngjarja është e bujshme në kuptimin që është ngjarje e rëndë, që të largohen 7 veta nga burgu duke thyer gardhin ligjor,
por nuk është spektakolar në kuptimin që është fare ordiner. Mënyra si ka ndalë është pothuajse ordinere. A u menaxhua siç duhet situata? Dhe më pas mendoj se është menaxhuar mirë, kurse ajo që ka ndodhur si ngjarje brenda strukturës së burgjeve është një ngjarje e cila tregon se aty ka personel të mëfshtë, të paaft dhe natyrisht të korruptuar. Kanë akuzuar njëri tjetrin duke parë politikë. Unë e kuptoj që është e vështirë të përballesh me figura të atij kalibri kriminal, por mendoj se ata që pranojnë për të integruar në këto struktura të ruajtjes së burgjeve, sidomos të atyre që quhen sigurisë së lartë, do të marrin parasysh çdo gjë përpara se të pranojnë të rekrutohen. Domthonë, ajo që ka ndodhur është një leksion i madh, mendoj se aty vërtet duhen reformuar shumë gjëra. Por në radhë parë duhet reformuar procesi i rekrutimit të personelit të administratës burgjeve dhe domethënë gjithë të policisë së burgjeve. Gjithë faturën mund të vabon atyre për këtë lloj gjëre? Natyrshëm, në kuptimin e faturës ligjore, pastaj fatura që quhet e kulturës shtetërore i përket një 20 vjeçari, ajo nuk është një çështje 2-3 muajsh. Pavarësisht se procesi i, si thuash, i fillimit të kësaj ndërmarrjeje mund të ketë 2-3 muaj. Në fund fundit ajo që ndodhi, ai lloj realizimi që është antishtetëror, antiligjor, natyrisht tregon se ne në procesin e shtetëbërjes kemi defekte të rënda. Sepse, po thuaj se ai model rekrutimi, po them, shtetë respektimi, rregull respektimi, ligj respektimi, që është tek burgu i Drenovës, është kudo në strukturën tonë shtetërore, në nivel vendor apo në nivel qendror. Pra, në një farë mënyre, kjo është kultura jonë e shtetit. Prandaj edhe këtu duhet një lloj, duhet revolucion në këtë fush, gjë që është e vështirë të bëhet shpejt e shpejt, po ka nevojë që ne të investohemi pikërisht që në fund fundit bje fjala partit le të konfliktohen me njëra tjetër për politikat të ndryshme, për ligje apo platformë ndryshme, po jo në kuris të shtetit. Se unë kam parë dhe debatet për ngjarjen, nuk janë investime për ta forcuar shtetin. Dhe duken më shumë, nuk duhet të kapim, jo e ka fajn për dëj, apo për sëj, apo dikush tjetër. Nuk është se ne nxjerrim leksione nga kjo. Duket sikur një palë gëzon, sikur një palë tjetër mundohet të fajsoj ata që kanë qenë më përpara. Po në fundit ne jemi aty që të gjithë. Kështu që këtu ka vend që me qetësi, por me shumë vendosmëri të reflektohet dhe të nxjerrë mësime dhe pastaj të zbatojmë platforma që janë më europiane, më shtetë formuese, më shtetë respektuese. Këthemi pak të këpytje më pashme. Si gjikoni paka shumë kabinetin Rama? E kanë fjallën për ministrat. Shdo kërë e ministrë, si kur tishe një kërëministrë tjetër, besoj të bëte një kabinet tjetër, kam shtypin. Këshu që në përgjësi, këto janë preferenca të kërë e ministrave, mos arrojmë që ndryshimet e fundit kushtetuese përforcuan rolin e kryeministrit. Ju e dini, unë e kam konsideruar mbas 21 prillit 2008 Republikën kryeministrore me dobësim të pozitave të presidentit etj. Që s'ka lidhje me faktin se kush është në qeveri dhe kush është president, po të them përgjësi. Kështu që jemi në ato pozita ku është vullneti i kryeministrit që dominon në procesin e formimit të një qeverie.
jo se kjo s'ka ndodhur më parë, po gjithsesi dikur partit ishin më të fuqishme ndaj atyre që drejtonin partit, dhe në rastin kur je në pushtet edhe qeverit, ky lloj pushteti ka rënë, domthonë në kuptimin, mos po them pushtet i lig, pushtet negativ, se këto lloj pushtetesh nuk është se duken. Pushtetet negative apo të korruptuara, ato veprojnë gjithmonë në hije, janë informale. Po unë them në kuptimin formal, pozita e partive, e parlamentit, nuk është dëpsuar, pavarësisht se vendimi për ta shkëputur ekzekutivin nga mandatet parlamentare, unë si norme quaj pozitive. Si zgjidhje konkrete pastaj ajo mund të ketë probleme, sepse unë mendoj që ajo duhet bërë me ligj, që nëse një ministër lë mandatin dhe e pason dikush tjetër, nëse ky ministër nesër largohet nga qeveria, ai duhet të rikthehet në parlament. Se nuk është, kjo nuk është drejtë, sepse populli ka zgjedhur atë listë me atë përbërje. Tjetër gjë se sa dhe se si... Në fakt, ishte një kush që vendosë që përpara zgjedhje. Po, është vërtet, unë në parimin këtë respektoj, dhe unë e quaj pozitive këtë, sepse i shërben ndarjes pushteteve. Por ndërkohë, kur ne flasim për ndarjen e pushteteve në Shqipëri, është e vështirë, sepse gjërat kanë ecur mbrapsht. Këtu janë bashkuar pushtetet mediatike, ekonomike, politike, në pak duar, dhe me sa duket, ne po ecim drejt diktatit pak individve në jetën shoqërore, politike, institucionale dhe sidomos ekonomike të vendit. Duke kthyer prapë tek pyetja ime, do të thonë gjykimi jot për kabinetin aktual? Jo, nuk mund të kem një, po them, një vlerësim, të them është kabinet i mirë apo i keq. Ky është një kabinet i cili premton shumë. Hapat e parë kuptohet janë gjithmonë pozitive. Çdo qeveri, sidomos në dy vitet e para, ecën mirë, sepse respekton dhe përpiqet të respektojë premtimet elektorale. Është inercia jashtë atij debati që ka sot, që PD-ja akuzon PS-n, jo po pse s'është bërë shëndetësia fala, se ku diun. Po flasim përgjithsisht, sidomos në moralin qeverisës. Qeverit në dy vitet e para ecin mirë. Por gjithsesi, në fundin e një dy vjeçi, ne jemi në gjendje që të bëjmë një analizë. Dhe unë kujtoj për shumë qeverisja Berisha. Unë, duke e njohur, po them, mentalitetin e zotit Berisha dhe të bashkëpunëtorëve vetë, mendoja që kjo ishte një qeveri që do përpiqej të kapte shtetin. Dhe qysh në seancën e parë në 2005-ën që është bërë gjykimi mbi programin qeveritar, këtë kam thënë që kjo është një qeveri që do kap shtetin. Natyrisht ajo ishte ditët e para, s'kishte kapur dot asgjë deri në moment që unë flisja, por ajo ndodhi. Nuk ndodhi dot me njëherë në dy vitet e para, por gradualisht ata kapën gjithçka, duke filluar nga presidenti i Republikës edhe gjykata dhe kështu me radhë. Por gjithsesi në dy vitet e para qeveria Berisha ishte jo keq, domthonë me financat, me ekonominë, me disa iniciativa që dukeshin për mirë në moralin qeverisës, kundër konfliktit interesit etj. Po të krahasojmë pak a shumë bërë. Pastaj ku ka ndis që Shqipëria u kthye në ndërmarrje private të kryeministit. Një gjë për mua po të krahasosh të gjitha dhe qeverinë e parë zotit Berisha, që ka qenë shumë me kriminalizuar nga pikpamja e dhunës, sepse më shumë reflekton të kulturën e diktaturës proletariatit në mandatin e parë, por në këtë mandatin e dytë bëtejt e korruptuar, në kuptimin e keq menaxhimit në favor të interesave të klanit vetë, pasurive financiare, të interesave publike të vendit. Presim gjithë një skenarë dhe të kështë mazhorantë? Jo, së mund të pare gjykoj mas gjë. Kuptojt, ne jemi pjesë e këti koalicioni dhe ne mbështesim fort
këtë qeveri, por duke bërë një analizë nisur nga çka ka ndodhur në 20 vjet, kuptohet që të gjithë duhet të rrinë me vigjilencën e gatshme që të mos lejojnë apo dhe të nxisin mekanizmat që gjithmonë qeverit mos bëhen abuzive etj etj. Por jemi shumë shpejt për të bërë një paragjykim për këtë qeveri. Duhet gjykuar një ndërmjetësim atë. Tani jemi në moment që ne duhet të shpresojmë, pavarësisht se jemi në, si më thënë, në ditët e para dhe nuk mund të duket asgjë, po unë besoj se nga mesi vitit që vjen, në një mënyrë do kemi nxitjet e ekonomisë me fjala etj etj. Sepse jam i bindur që dhe fillimi i vitit që po vjen do jetë shumë i vështirë, shumë i vështirë. Duke qëndruar tek një ndërnisma të qeverisë, që është prishja ndërtimeve në Bregdet, si gjikoni për ka shumë, si veprim nga ana e mashtrancës aktuale? Tu rendi urbanistik është një rendi shkatruar. Dhe problemi, mendoj unë, problemi madh nuk janë vetëm ndërtimet pa leje, por janë dhe ndërtimet me leje. Këtu janë legalizuar fëlliqësi urbanistike, të cilat në një masë mbeten edhe të pak origjushme, ose do të duen dëmet mëdha financiare, në kuptimin investimit shtetëror për t'i korrigjuar. Por që është shumë e nevojshme për të ndryrë me forcë që procesi i ndërtimit pa leje të mos ekzistojë më në Shqipëri. Shqipëria është një territor i vogël, dhe është shumë e mundur që jo vetëm të prishën ndërtimet pa leje, të mos lejohet më që të ketë ndërtim pa leje, por ndërkohë nga ana tjetër të hapet rrugë ndërtimeve që janë në përputhje me projektet dhe programet e zhvillimit turistik, urbanistik, ekonomik dhe shoqëror, sepse ndërtimi është një fushë shumë domethënëse për interesat ekonomike të vëndit, sidomos të shumë familjeve, sidomos të atyre bregdetare, që fatet i kanë të lidhura me industrinë e turizmit, po dhe me industrinë e ndërtimi. PDU ka bërë të ditur së fundi se ka nisur negociatet për të kaluar në mashtrancë. A i gjikoni si të frikshme paka shumë shifrat e reja që mund të krijojnë parlament? Tani, unë e kam dëgjuar këtë gjë, për nuk është se ka ndonjë iniciativë zyrtare mbi të cilën ne të mundim të komentojmë dhe të mbajmë dhe pastaj një qëndrim politik. Kjo është thjesht një hipotezë. Unë mendoj që në fundit për të lidhur me një aleatë, duhen parë shumë gjëra. Kuptohet PDI-u është një faktor me interes në skenën politike dhe sidomos në proceset elektorale, duke mos haruar dhe aleancën popullore. Pra, dhe është një faktor që duhet llogaritur nëse, o them, do ketë iniciativa të tilla si që parashtroni ju. Nga nga tjetër, në rrasin konkret, mendoj se duen parë disa figura që janë pjesë e përfajsimit parlamentarë të kësaj partije. Aty ka probleme serioze, mendoj unë, që para se të vendosësh, duhet të reflektosh mirë. Këtu nuk kam parasysh drejtusin e partijës, apo nëjë figur tjetër, por gjithse si të mos arrojmë që disa parti në procesin e fundit zgjedhor i kanë bler votat dhe burimi i këtyre parave në shumë raste vjen nga trafiqe dhe industri të rrezikshme, si që është droga apo dhe trafiku i qeneve njerëzore.
dhe sigurisht që kjo nuk zgjidhet me, po them, me ndërtimin e mekanizmave që heqin deputet dhe vendosin të tjerë në parlament, por kjo kërkon natyrshëm rishikimin e ligjit zgjedhor dhe sidomos të ligjeve që përcaktojnë mënyrën se si ndërhyjnë institucionet tilla që luftojnë krimin edhe në procesin zgjedhor, por edhe në procesin e kandidimeve nga partitë politike, natyrisht pa cënuar parimet e demokracisë. Ne nuk duhet lejojmë që siç ka ndodhur në këtë parlament, që janë futur njerëz të cilët përfaqësojnë drogën apo trafiqet e qeneve njerëzore. Kështu që prandaj them që kur ne mendojmë për të ndërtuar një bashkëpunim qeverisës apo politik, duhet i shohim që të gjitha këto gjëra. Sepse janë llogari që duhet shkojnë në të mirë dhe jo në dëm të demokracisë, të shtetit ligjor, të ligjit. A do ketë merkato politike, do të thonë, kalim e deputetës? Me siguri që do ketë. Do të thonë, këtu morali politik ka marrë fund, nuk është se ka më moral politik. Edhe kjo na bën të reflektojmë edhe mbi ligjin zgjedhor, dhe kjo mënyrë zgjedhje është kuptohet që nga njeri bën mandatet e deputetëve si mandate private, nuk ka kontrata të drejtë për drejta me njerëzit. Imaginoni një deputet që merë vota, po them, në një qarkë, a i se ka kontratën me qarkën. Qofse dikur kishte një zonë caktur, ajo po, ajo është një kontratë më e qartë, në me përcaktuar, me drejt për drejt, më logaridhënse. Po gjithësi dhe e loj sistemi tani mbetet për të riparë. Dhe ne duhet të shpëtojmë proces zgjedhore nga paraja. Dhe paraja kuptohet që e ka originën nga burimet të ndryshme, por sidomos parat që hidhen pa u menduar shumë në proces zgjedhore janë me siguri parat fituara jo me djersën e ati që kandidon, por me djersën, gjakun dhe shpeshe dhe me jetën e të tjerëve. Ka nisu debati për ndryshimin e kushtetutës. Gjikimi juaj, përdoj. Që në bas 21 prillit, unë kam qenë gjithmonë i pa lodhur për të thënë dhe përmendur gjithmonë faktin që kushtetuta duhet të ndryshohet. Ne duam një republikë që cilat jetë me pushtete më të balancuara, duam një republikë ku të garantohet pavarësia institucioneve, sidomos institucioneve që vendosin dhe bëjnë drejtësi. Këtu ka shumë për të bërë, duke filluar që nga presidenti i republikës, për mendimin tim kërkon një bazë zgjedhore shumë të gjerë, nëse mbetet parlamentar baza zgjedhore, ose edhe me mandat nga populli, pavarësisht se do ndryshojnë ose jo kompetencat e presidentit Republikës. Por, kur kam parasysh për shembull kushtetutën e mëparshme, e cila parashikon dhe që në dështim të një raundit 5 në duket zgjedhore në parlament, shkojnë zgjedhjet parakoshme, pse të mos shkosh në zgjedhjet direktet presidentit, pse do bërë zgjedhjet parakoshme? Kështu që presidenti mund të zgjidhet direkt nga populli dhe fund në këtë rast nuk do ishte më produkti i pazareve politike apo i vullneteve monopartiake apo i klaneve thjesht qeveritare, sepse presidenti është një figurë shumë e rëndësishme që është një ndërlidhës dhe një mekanizëm kushtetus institucional që përcakton shumë në përbërjen e sidomos të gjykatave që janë shumë të rëndësishme. Nëse sot ka probleme Shqipëria, shoqëria, ekonomia, ligji, gjithçka përfundon
tek gjykata apo jo. Çdo lloj konflikti në gjykatë përfundon. Dhe presidenti ka një rol, a drejtën? Kështu që presidenti natyrisht ka një rol bashkë me parlamentin në formimin e këtyre gjykatave, sidomos gjykatës lartë dhe gjykatës kushtetuese. Kështu mendoj që ka nevojë për reforma, se unë kështu quaj, jo reforma, reforma. Na duhet të reformim, ribërje, edhe e kushtetutës. Mendoj se për disa institucionet si që janë gjykatat KQZ e kështu me radhë, duhet të vendosen mekanizma tillë që vendimi përfundimtar të jetë larg partive politike, edhe kur partitë politike janë pjesë e procesit, pra flas gjithmonë në parlament, të ketë një, si të thuash, një vendimarje, qoftë edhe e tipit short, por që nuk varet më nga partitë politike. Shumë më kujtohet që din mirë shumë njerëz cilët kanë njohur procese zgjedhore, se KQZ-ja më përpara vërtet si thuaç kishte në bazë propozimin e partive politike, por në vendimin fundor ishte presidenti për shembull. Kur merrte dy alternativa nga X parti, ai vendose njërin prej tyre. Apo në një rast tjetër edhe konferenca gjyqësore e kështu me radhë. Kishim një rast fundit. Është e rëndësishme që KQZ apo gjykatat mos jenë më parlamente. Kishim rastin e fundit me zgjedhjet në Korçë dhe Kolegji Zgjedhor i tha jo kërkesës Partisë Demokratike. Po kjo se rregullon asgjë. Nuk është se e nderon KQZ-n apo e çnderon PD-n. Këto janë raste kur vendimarrja nuk është se përcakton që KQZ-ja është që nga vërtet e pavarur dhe se vendimi i KQZ-s ka qenë plotësisht i ligjshëm. Mëna është një debat fare jo thelbësor në për rastin konkret. Ne kemi procese zgjedhore të 23-shit apo dhe të mbashmet që në fund fundit na kanë dëshmuar se KQZ-t në Shqipëri mbeten si kthimet ose transport të parlamentit ose transferim të parlamentit në një zyrë që quhet KQZ. Mesazhi i fundit për politikën shqiptare? Nuk mbarojnë mesazhet për politikën shqiptare. Kam shtypjen që më shumë kanë nevojë që të marrë shoqëria një mesazh se çfarë raporti duhet ndërtojë me politikën. Për shoqërinë? Shoqëria duhet luftojë që ne të kemi një sistem, për natyrisht dhe me individ përshtatshëm, ku ajo vetë ka një lloj peshe, ka një lloj kontroli mbi politikën, ku ka një raport më të drejtë me shtetin. Aktualisht u ka shteti. Po shtetin përgjithësi sot jashtë kontekstit se kush është në qeveri, është kthyer në një mekanizëm apo institucion mekanizëm të pak njerëzve, jo në shërbim të shoqërisë. Prandaj edhe ka pabarazi financiare, ka pabarazi në raport me ligjin, me drejtësinë, me shanset për punësim. Pra mendoj se duhet një investim i madh. Po merren disa hapa pozitiv, por ato mbeten për t'u provuar si do rezultojnë. Skuqë, më falenderoj që të kisha sot në këmështrem. Falenderit për ftesën, suksese në emisionit tuaj. Falenderit. Të ndërruar të shikues, ishëm me zotin Petro Koçi, kryetari PSV 91, bashkë mirupafshim në emisionet tjera.